Fale GoPros ne kemi parë gjëra që nuk na kishte rënë rasti t'i shihnim kurrë më parë. Nga lentet e kësaj kamere ne perjetojme emocione që shumë pak i kanë perjetuar deri më sot. Si për shembull serfi në disa dallge gjigande ose ecja me biçikletë në përshtigje malore të rrezikshme. Ata gjithashtu kanë kapur mjaft pamje të frikshme dhe shqetësuese dhe këto janë pikërisht ato gjëra që do t'ju tregojmë sot. Nga një pamje e tmerrshme, një përplasje e avioni në një kafshë të panjohur, këtu janë 10 nga gjërat më rrënqethëse të kapura në kamerën GoPro. Me 11 dhjetor 2013, një aeroplan i vogël u nis nga aeroporti Kalau Papa në ishullin Hawaii. Vetëm 2 minuta pas ngritjes, motori i aeroplanit u prish duke detyruar një ulje emergjente në ujë. Në pamje shihni qartë aeroplanin që anohet para se të ulet përfundimisht në ujë. Ajo që duket manicë në këto pamje është qetësia të gjithë udhëtarëve. Të gjithë silleshin jashtëzakonisht të qetë dhe në asnjë moment nuk u përhap panik derisa situata u kalua. Të gjithë pasagjerët dhe ekuipazhi arritën shpejt të vishnin një lek shpëtimi dhe mundën të dilnin nga aeroplani i dëmtuar para se ai të fundosej në oqean. Pavarësisht kësaj, pati një fatalitet. Një pasagjer kishte veshur gabimisht lekun e shpëtimit të një foshnjeje e cila ishte në gjendje të mbante vetëm 15 kg peshë. Pjesa tjetër e pasagjerëve dhe ekuipazhit u shpëtuan nga rojat bregdetare 80 minuta më vonë. Kjo pamje tjetër e frikshme u xhirua në vitin 2013 nga një peshkatar që kishte ngecur karrema në pjesën e prapme të varkës së peshkimit në Maryland, SBA. Këtu shohim disa peshkaqen që ishin tërhequr pas karremave që ishin vendosur pas varkës dhe e ndiqnin atë. Gjithashtu mund të dallohet zhurma një peshkaqeni që ndjek me vendosmëri varkën nga një distancë jo e largët. Pastaj në një fraksion sekonde një peshkaqen sulmoi në mënyrë të frikshme varkën duke dashur të hante karremin e vendosur pas saj. Peshkaqeni rrëmbeu karremin para se të tërhiqej në sfondin e zymt, por nuk u mjaftua me vetëm një. U kthye pa pushim për të rrëmbyer të gjithë karremat derisa të ishin zhdukur. Ky ishte një peshkaqen mako. Këta gjuetar të lashtë njihen si peshkaqenet më të shpejt në botë. Femrat e këtyre specieve janë më të mëdha dhe mund të peshojnë mbi 590 kg në një gjatësi rreth 3.3 metër. Duke parë këtë pamje është e tmerrshme të imagjinosh se sa shpejt këto kafshë mund të glabrojnë një njeri. Këto pamje janë marrë nga alpinistët francezë duke ecur nëpër parkun kombëtar të liçenit Moana në Zelandën e Re në shtator të 2015-s. Këtu shohim 4 turistë që kalojnë urën e ngushtë në gjirin Hok. Ndërsa i afrohen mesit të urës, ajo papritma skërcet duke i hedhur alpinistët në lumin poshtë. Ata përplasen dhe bien në ujin e turbut para se të notojnë në breg. Të 4 ishin me fat që dolën nga ky incident vetëm me plagë të lehta. Gjëja më e çuditshme është se ura në fakt ishte projektuar për të suportuar peshën e 10 të rriturve. Nuk dihet ende se pse u prish me peshën e vetëm 4 personave. Gjithashtu nuk dihet nëse 4 alpinistët morën kompensim për rrezikun që kaluan. A keni bërë ndonjëherë eksplorim nëpër shpella? Ka njerëz që pëlqen vërtet të dalin nëpër këto vende e të eksplorojnë. Ky aktivitet ka disa rreziqe në fakt dhe ajo që do të shihni është vetëm një prej tyre. Në këtë klip veterani 10 vjeçar i shpellave Bob Johnson së bashku me disa nga miqtë e tij po eksploronin shpellën Los Jones, e cila është pjesë e sistemeve më të mëdha dhe më të ndërlikuara të shpellave në Britani. Ai dhe miqtë e tij kishin qenë duke eksploruar shpellën për rreth 3 orë kur ata hasën një pjesë të ngushtë të shpellës. Bob, i cili ishte i dyti në radhë për të kaluar në hendekun e ngushtë, ishte edhe më trupmadhi në grup dhe ngeci. Fillimisht grupi e konsideroi këtë shumë qesharake, por ndryshuan mendim kur panë që niveli i ujit po ngrihej shpejt rreth Bobit.
Për fat të mirë ai u tërhoq me sukses nga miqtë e tij dhe ata zgjodhen të vazhdonin eksplorimin e shpellës, por duke përdorur një rrugë tjetër. Në vend që të stepej për shkak të kësaj përvoje të tmerrshme, Bob ende eksploron edhe sot të kësaj dite. Ka gjë më të frikshme se sekondat që të ndajnë nga vdekja. Shumë njerëz mund t'i kenë përjetuar këto qaste, por më shumë se të gjithë janë ushtarët, ato që janë gjithnjë më shumë të predispozuar t'i kalojnë. Në fakt, ka mbi 1 milion arsye sepse puna ushtarëve është ndër më të vështira dhe të rrezikshmet në botë. Ato praktikisht rrezikojnë jetën e tyre çdo ditë. Edhe ushtari që do të shohim tani në një detyrë patrullimi në Afganistan ka shpëtuar për pak. Skena u filmua nga kamera e një kaskete të një ushtari tjetër. Shihet se si grupi kalon nëpër disa tunele të ngushtë dhe pa pritma asnjë plumb godet me shpejtësi kokën e një prej ushtarëve. Ata e kuptuan se kishte një snajper në atë zonë dhe u tërhoqën për të vlerësuar edhe një herë situatën. Në video shihet qartë dhe momenti i goditjes së helmetës. Por fatmirësisht ushtari e kishte një të tillë në kokë dhe shpëtoi. Të bësh zhytje në brigjet e Afrikës së Jugut është shumë e rrezikshme. Ajo zonë dihet se është shumë e populluar nga peshkaqenët e bardhë. E megjithatë, kjo konsiderohet një ndër zonat më të preferuara për zhvillimin e sporteve ujore me gjithë rreziqet që paraqet. Gjithsesi, për ta patur parasysh se çfarë mund t'ju ndodhë ndërsa notoni atje, le të shohim këtë video kur një peshkatar pati një takim me një nga këto monstra të bardhë dhe gjigante. Sapo ai u zhyt në afërsi u pa peshkaqeni që notoi në anën e majt dhe iku. Peshkatari u befasua aq shumë sa që në sfond dëgjohet edhe britma e tij e mbytur. Peshkaqeni u kthye përsëri duke notuar drejt për drejt me peshkatarin, por maja e mprete shtizës së tij e detyroi të ndryshonte drejtim. Peshkatari notoi drejtanies së tij sa më shpejt që mundi. Ndërkohë ai mund të shite peshkaqenin që ndoqi deri në momentet e fundit, por fatmirësisht shtiza e mprejtë që peshkatari kishte me vete nuk e lejonte të afrohej. Për fat të mirë, shokët po e prisnin në varg dhe e ndihmuan të ngjitej shpejt. Mos ne vrikosni kurrë gjarë për mezile. Ato janë zvarranik vdekjeprurës dhe nuk njihen për ndonjë temperament të mirë. Prandaj kushdo që do të ketë xhiruar këtë video duhet të ketë qenë i pirë ose tmerrsisht i guximshëm. Shohim që disa ciklistë janë duke kaluar nëpër disa tunele në Dakotën e Jugut. Një nga ciklistët po ka përcente një garë të vogël dhe në anë të rrugës pa gjarprin me zile. Ai sinjalizoi shpejt shokët e tij. Në një situatë normale, kushdo që do të ishte do të kishte shmangur gjarprin e zemëruar. Por ky djalë bëri të kundërtën. Ai lidhi kamerën e vogël tek një shkop, të cilin e përdori për të ngacmuar gjarprin. Ky i fundit u nevrikos, u mbështoll dhe tentoi të sulmonte shkopin. Gjarpërinjt me zile janë të përhapur në të gjithë Amerikën dhe njihen si zvarranikët me helmin më toksik në botë. Një pickim nga këto krijesa mund të shkaktojnë pikë si gjaku, paralizë dhe vdekje, e cila mund të ndodhë 6 deri në 48 orë pas pickimit. Nëse ju duk i frikshëm takimi me një gjarë për të vetëm, prisni të shihni këtë video të radhës. Është xhiruar në Montana teksa 2 alpinistë hasin një grop plot me gjarprinj me zile dhe vendosin ta filmojnë. Shihet se si kamera lëviz mbi rreth 20 gjarprinj që lëvizin rrezikshëm. Në sfond gjithashtu dëgjohet edhe zhurma që ata bëjnë si një kërcënim për çdo që po i afrohet. Një nga gjarprinjt bëhet shumë kurioz për të parë më nga afër kamerën dhe del nga gropa. Ai shihet se si i drejtohet kamerës duke parë drejt për disa qaste derisa vendos të sulmojë me zemërim. Më pas një gjarpër tjetër godet kamerën duke e hedhur atë në tokë. Në sfond dëgjohet se si njëri nga djemt thotë se kamera ra dhe se nuk mund ta marrë më. Por pak më vonë ai arrin ta tërheqë me një shkop dhe e merr përsëri duke ju afruar gropës së gjarprinjve shumë më tepër se ç'duhej. Kjo foto tregon se teksa dikush kishte dalë për të bërë xhiro me biçikletë, u pengua nga një krijesë ngjashme me djallin. Nuk dallohet mirë se për çfarë kafshë bëhet fjalë në fakt, por për ta zbuluar duhet të vazhdoni të shihni videon. Ajo që menduam se ishte një krijesë djallëzore dhe e rrezikshme, në fakt kishte qenë vetëm një dëm.
Kjo video është xhiruar nga një grup ciklistësh të cilët po zbrisnin shpatin e një mali në Tibet. Ajo zonë është e njohur për disa karakteristika si për shembull të ftohtin ekstrem, nomadet dhe demat e frikshëm. Këta ciklistë u hasën me 3 nga këto element. Demi u ishte afruar dhe i kishte kapur krejt pamendje ciklistët. Ai kishte tentuar të afrohej dhe djemt u zbritën bicikletave menjëherë për të ngadalësuar e mos të trembur demin, por edhe nëse sulmoheshin ta përdornin bicikletën si mburoj. Për fat të mirë, demi u spraps dhe ciklistët vazhduan rrugën pa hasur rrezikshme të tjera. Për fat të mirë, demi u tërhoq sepse në të kundërt udhëtimi i mrekullueshëm i djemve do të kishte patur një fund tragjik. Kjo video postua në një kanal YouTube dhe në fillim tregon thjesht një djalë që po bën xhiro me biçikletë ku ka vënë edhe një kamera të vogël. Në fillim duket si një video shumë e zakonshme. Teksa kalon përgjatë një shtegu të ngushtë për biçikleta, shihet peizazhi i gjelbëruar dhe xhiroja vazhdon e qetë. Më pas ai kalon në një rrugicë të ngushtë dhe në këto momente ndodh diçka shokuese. Një kafshë e panjohur u hodh nga muri i një rësan të rrugicës deri në mes të rrugës. Ciklisti u trondit, por përsëri arriti të shmangte krijesën e panjohur. Ai pa mbrapa për të kuptuar se për çfarë krijese bëhej fjalë, por ajo ishte larguar.